ma se galute, e nimima. E ne lo, mërzit. Sto e fia. Beçore, më fal, më fal. Zona, se bon e se galove. Pa nuk është zona, më fal. O, gëllaka, ku jemi artistu? Mirë, si e? Pa ta morë shatë kejësën si keke, më. Faleminderit. Sa nëryshë prej në televizor, më. Ashtu, e? Po, po, po. Se në televizor, si? Ma plak. Alemet, alemet, prap. Prap, artistu e dhe Alemet Kingut. Afro, afro, mos u trëmë, afro. Pa jam arë burrit i fiqës, du. Do më thuash, si që është një? Bardhull buna, se arro me ditë. A gronë vjosa, këtu. Pa ditë që e tolë, tolë i fiqës e erë, tolë është me bu, më burë. Pa më se bardhull buna. Pa ti mirë, a më jam këtu, që ti bëjnë. Mirë, mirë, do më thuash, pse erë këtu, pse mundove? Qa ke? Isha të po e ditë alpazori në televizorve, që a shoj, ale me... Kjo se ke parë një natë, se një ditë nuk shikojt alpazari. A, ke më falë, ma burë. Po ashtë të një bukuri, të një spektakl. A i bukur ashtë. Po i mungon e diqa, ma burë. I mungon diqka kësaj? Du me diftë ku diqka, ke parasysh, pësallohet e në gjellën. Po, e kam. Pa fel mishit. O, ko këptim, ja. Kështu është alpazari? Ishtu në alpazori për shkodron. Po, ba, kallë, të morë me diqti vetë. Bardyl, e kemi një shkodran? Kësh ma? Hajë si ban hërë ishtu? E. Qa të ka rajtë, ma e ka rajtë të në shkodrën, në shkodrën i ka mënë ekspulsh për 5 vetë ati, nuk ju në shkodrën. A, ma e kur të në shkodrën, ma. Dhe që me ditë, a, për rrëthajnjeve të shkodrës, për drogovojet. A, ja pur e shkodrën, ma të mërë. Po pse, si dalohet një që është pur e shkodrën? Një shkodrën, del të usjel gjiro në biciklet. Del e ha një kërp shkodrët, pshe, vazhdat e buket shkodrët, a nuk i ban këtë gjona, ma. A për rrëthajnjeve, ma. A i fshatar? Po. Ti... Po pse, shkodrën, po ti e shkodrën një këshu me kërë? E gen shkodrën, tana i ban. Po, i ban? Gën, ti shë vedin, i element artistit. Po, po. Se që atë më ngënë diqka, më burë, në vjetë gjina shumë për ti, më burë. S'ke e fajti, po pse? Je pete belenet, më ta morë shërët. Me paken shkodron ti, fillë, se që lë duhen tonë që eshin me ty, më. Qa thua? Po, për zhërën e me këtë këtë kam. Ta zëmë se jam shkodron, në tani, e? Po. Ja, më gënë, nuk banë për këtë punë, këtheu. Ti e ke po që artista shko shkodron. Qa kam qafsh, më thuaj? Zonë, ka kush si Bujar Qamili? Po, zëtë bukur ka. Rëfëshuat atë me ukur se ham disa lije, i bën kush? I bën aji Bala. Ndifte të shmu, kush rëfën ma bukur stoli me kujse Bekim Bolej? Po, kjo është e vërtet. Bravo. Na thua në jemër të famshëm, se këta i dim. Po, që të kalëzë i filun. Urdo. Tëm kujsi. Pur e shkodron. Kush më? Tëm kujsi. Tëm kruzi? Tëm aji kruzi. Djali arë zgim kruzi. Doli dhe Tom Cruise-i Shkodran. Po pse ka bërë Cruise nga kruja? Punë gjoqesh. Mua betet e veta, s'kam ju thellë fërë, veç ka zhdi me kohë. Pa, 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 pa. Po, shumë bukur. Mirë, nese, Bardyl, është me të vërtet mirë në që të kesh një Shkodran këtu, por për momentin nuk me duhet asin Shkodran, e kam një. Për të zeston e ge, ta po falimente në fil. Natën e mirë, më pa. Si pluma ka këni, më shoha. Ha më lozi. Ha më lozi, që pane, si e ka lube. Qare? Mirë, noqe. Noqe unë? Po. Agronë, vla. Po pra, agronë noqe, loka. Se kupto, që është kjo noqe? Noqe është kompliment noqe, e si me ta bo rrugën sa punë. Noqe, e kina në shkodranë, shpreje. A, shkodranë i edhe ti? Na, mbytu shkodranë, ma që bëhet kështu? He, he. Po, si që është? Unë qytetar. Po, si e kemrin? Shkurt në të rasin Noqe, Noqe. Noqe dhe ti? Noqe, po. Po, Noqe ti, Noqe unë, se marrësh? Po, po, Noqe, Noqe, një nivel, jina shkodron të dy herë, se na ke nërru shkodrën me humor, në këtë Noqe. Unë? I ke të regu të në botë si me kenë humorisë i herë, duhet me kenë prej shkodrët. Unë, prej shkodrët? Se na shkodron të bëjmë humor, se tjerë të bëjmë zhavar. Unë prej shkodrët? Po. Ashtu, e? Po. U prej shkodrë? Po një më ka të pëjlena. Humoris prej të pëjlenet? E. Me thonë humoris prej të pëjlenet, arë si me thonë terroris prej lushnjet. Ha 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 ha
O naqe, e naqe. Naqe, a shë si të bona me sesh, apo më në... Apo më rrën mu këtu me bo humor me ty. Ku këtu? E, po pëse? Pa në shkodron të kina me të lidhë me njose, në bojmë humor e unë gjenose. Qa thua më burë? Po pëse këshu për humor shqueni u shkodron të? Po që s'kena na humor, na kina lumë, lisen, kalo, shkojmë velipoj me u lo, këthejnë ndri me u shplo, shkojmë shpitu u tha, him dësh me u lo, në to njete në ujmë njose. Nëse, bo me nëjt nuj, aqë sa rrinë një shkodron, mythet edhe peshku. Po zëtën se ti nuk kuptuar, se ti tolë është të ankojnë. Seriozisht, prejko e i me origin. Dhe të Pelena. Prejko? Me Maliaj. Po me mërë vështë humori, se pojtë humori e onë të pelin, kishtë të cesha humori me lotë. Mërnaqe. A, do fillosh të unë atë pazar? A pa mërë dhe mu këtë nëse. Do të folur me drejtorin. Ku shë e drejtorin? Êshtë një nga të pelena. A mërnaqe. Filove naqe. Filove naqe. Pa këmnesh naqe. Allah o naqe. Allah. Po zotin, prej mënd prej të pelinë e ti e i të utoll. Prej të pelinë.